Në konferencën e përbashkët me faktorët ndërkombëtar ku u prezantua raporti kundër korrupsionit, ministrja Tilda Gjuna i theksoi se janë realizuar 9 nga 10 rekomandimet Greco. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim, në fjalën e saj, e ka dhënë thekse në reformën në drejtësi, ku ka vlerësuar se Shqipërisi duhet të bëjë ende shumë hapa për të arritur standardet. Por ajo shton se ekzistojnë pengesa serioze për të arritur qeverinë e mirë që populli shqiptar e meriton. Në muajin mars, ju morën dritën një shile nga BE. Spaku ka drejtorin e tij të parë të BKH-s dhe së fundmi, Greco tregoi përparim në luftën e Shqipërisë kundër korrupsionit. Sërish, kjo nuk është një shprehje deklaratë e fitores, por është një mundësi për të vlerësuar përparimin e bërë. Nëse Shqipëria vazhdon në këtë rrugë, ajo mund të bëhet një model i reformave të qeverisë së mirë në vazhdim. Ndërkaq kryeministri Rama nënvizoi se vettingu nuk përfundon vetëm me shkarkime. Nuk do të ketë goditje të korrupsionit në nivelet e larta nëse nuk do të goditet korrupsioni i nivelet e larta brenda sistemit drejtësisë. Vettingu nuk bën gjykimin dhe ndëshkimin penal të atyre që pastron. Këtë duhet ta bëjë sistemi i pastruar që deri në vettingu. Dhe për këtë është SPAKU, për këtë është Byroja e Kombëtare e Hetimit, për këtë janë institucionet e reja. SPAKU ka misionin të pastroj deri në fund. Ata që vettingu i pastron thjesht dhe vetëm nga fusha e sistemit. Ti pastroj nga fusha e jetës shoqërore dhe i qoj në burg. E është vëmendje së kryeministrit, nuk ishte as ligji për antishpifjen. Nëse bota juaj dhe jona, ku që ne duam të jemi pjesë integrale botës suaj, nuk do zgjidhi probleme shpifjes. Fundi i botës si që e njohim, do jetë shumë më i afërt se sa që mund të imaginojmë ne. Mbajtja e maskave me detyrim prej sëntes është kthyer në një debat të gjerë, por kreu i qeverisë theksoi se vendimi duhet marrë seriozisht, duke shtuar se i takon çdo individi të bëjë detyrën e vetë.